Këtë raport, presidenti ukrainas Volodymyr Zelensky erdhi ta dëgjoj me vesh të ti në rajonin Luhanske, Donetsk, zona këto ku lufta është të shpërsuar me Rusin. Për guzimin dhe mbrojtjen e Adheut, shefi shtetit, ndau medalje për ushtarët që po luftojnë me njërën dhe ushtrit më të forta në bot. Prandaj edhe falenderimi për ta është i madh. Dua t'i falenderoj prindërit tuaj, gratë e fëmijët tuaj. Ne kemi një popull kaq të mrekullueshëm në shtetin ton. Kujdesuni për veten. Kjo është shumë, shumë e rëndësishme, sepse pa njerëz si ju nuk ekziston toka jon. Pas me ushtarët, Zelensky u takua edhe me administratën lokale dhe policinë. Ai vizitoi edhe bashkëvendasit që ishin detyruar të largoheshin nga Mariupoli, pasi Rusia mori kontrollin e qytetit. Kushtet i pash janë të përkoshme, por jo të këqija. Çdo familje ka historinë e vet. Shumica ishin pa burra. Burri i dikujt shkoi në luftë, i dikujt tjetër është në robëri, i dikujt për fat e keq vdiq. Një tragjedi. Nuk ka shtëpi, asnjë të dashur, por ne duhet të jetojmë për fëmijët tanë. Kjo ishte vizita dytë publike Zelenskit jashtë zonës së Kievit që nga fillimi luftës.